Po du me ndalë pak të kjo pjesë e agjendës emocionale, po besoj që keni edhe mjaft raste me fëmi tjil, cilat e në ato praktikat ose këshillat e intervenimit hershëm që ju i përdorni me këta fëmi? Zakonisht fëmijët pa dyshim që vinë edhe me vështirësi të tila që kanë të bëjnë me pjesën emocionale. Që kjo pjesë emocionale është kogja sfiduse, kjo ndodhë ma shumë në shtatë e fëmijët që janë pak ma tritur për shkak që derisa ta kryojnë atë besimin të këti si terapist nuk ndajnë asë gjëme ty ose hezitojnë tepër shumë. Pra ndaj që ajo që e praktikojnë bashkë me kolegët e mi është që mundohemi mi gjetë pikat e forta të fëmijëve. Edhe zakonisht të pikat e forta që ndrojnë te pëlqimet edhe të dëshirat e tyre, qoftë profesionin e preferum, qoftë ngjyrën e preferume, ushqimin, aktivitetin e preferume, ka një herbesa na dalin edhe pëlqimet përbashkët, edhe që kjo ja nis me i afru fëmijët me ne, krijojnë atë ndjenjën e besimit. Mirë, po mui me thonë që prej praktikës edhe përvojës personale që është ja me në pjesën e emocioneve është ndoshta më e vështira, për shkak që fëmijët realisht din me hezitu, ka njëherë din me paraqit vetën e tyre, ashtu si që janë pritshmëritë të tjerëve, dhe shpeshherë ka do me thonë sjellje të tjera dhe jo ato që na i tregon fëmija, ka njëherë ndikon shumë edhe pjesa e bullizmet, ndikon shumë pjesa kur ndoshta nuk ju japim fëmijëve lirin për të folur, po thjesht i themi që ndra që atë se te nuk denje i vogël hala me folja dhe që kjo ndikon do me thonë në gjendjen e tyre emocionale. Një prej kërkesave të fëmijëve, sidomos kur janë në një mosh më të rritur në shkollë filore, pra në pjesën e pubertetit apo adoleshencës, fëmijët shpesh e kanë atë frikën se mos kemi me nda me prindrit ato se qka ata na e transmitojnë. Mirë, po që ajo që bëjmë ne është që ju premtojmë fëmijëve se qka do që flasim, normalisht ka me mbetë këto, mirë, po me prindrit pa dyshim duhet me i prek disa prej pikave për me tregu se qka kemi me punu me qka kemi punu me atë fëmi edhe cilat janë rekomandimet për juve si prind për me vazhdu me punu me fëmijën. Ka aktivitetet të shumë të do me thonë, se të pjesë emocionale mandej bën pjesë motivimi, bën pjesë vetëvlerësimi, vetëbesimi që e kanë fëmijët për vetën, e ne kemi aktivitete që i kryojme edhe vetë, edhe kemi një kup të emocioneve, ku i kemi emocionet të ndryshme, edhe iftojmë fëmijën me hedhë kubin, edhe për shembul nëse i del emocioni i mërzitur, me më tregu fëmija fillimisht pse personin fjallë, do me thonë është i mërzitur, edhe me më tregu nëse ka raste kura i ndijet i mërzitur, cilat janë ato raste, cila është sjellja e tij në rastet kur është i mërzitur, i lumtur, nervoz, apo qëfar do loj emocioni tjetë.